Qeveria e re e sa po ardhur në detyr po përbalet me një temë shumë delikate, sigurin informatike dhe përgjimet e palishme. Dyshimi ngritur është i fort, godina e qeveris dhe zyrat e ministrive mund t'jen të mbushura me përgjues, do me thonë me qimka dhe mikrospion, të fshehur nga administrata e më parshme, e akuzuar shumë herë për përgjime jo ligjore. Ndryshimet e mdha këto dit në selin e kshilit të ministrave, të mobiljeve, pikturave dhe perdeve të hequra, mund të kenë si qëlim të dytë edhe një pastrim radikal me themel, që bashkë me pluhurin dhe sendet e vjetra synon të lëviz edhe për gjueset, por kontrollojnë edhe qelsat e mureve, abazhurët, linja telefonike, moketet, por edhe mobiljet, ka divanët e dirit e fotokopjet. Ka disa që përveç se fotokopjojnë dokumentet, fotografojnë përmbajtjen duke ruajt një kopjet të materialit në një memorje virtuale, e cila më pas mund të shkarkohet edhe nga largë, duke përdorur një sked të thjesht telefonike. Problemi siguriz dhe friga e përgjimeve ilegale në dëm të antarve të kabinetit të ri, nuk i përket vetëm rreziku të përgjimeve të telefonatave apo bisedave që bëhen në zyrë. Një shqetësim i madh i përket edhe rrjetit telematik të kompjuterve, ku është më e lehtë që të fshihen sistemet e përgjimit, qoftë edhe në mjedis, por edhe sistemet të përgjimit të emailëve, ku përfshihen dokumente të cilat shkruhen në kompjuter dhe janë të paracaktuara për mbledhje të rezervuara. Për të pasur një siguri absolute, kompjuterat do të kontrollohen një nga një, qoftë fizikisht e sidomos edhe në programet e tyre. Në një kompjuter mund të fshien software special, quen Keylogger, dhe janë të padukshëm për sytë e njëriut jo ekspert, të aftë për të dërguar se jashtëmi në mënyrë të fshetë për mes rjetit e internetit, gjithë materialin përmbajtësor në atë kompjuter, duke përfshirë tekst dokumentesh, pasuar të shtypur, fotografi dhe deri listën e faqeve të vizituara në web. Frika e përgjimit naturisht nuk i përket vetëm se listë kërë ministrisë, por edhe gjithë institucioneve ministrore, ku prej ditësh me pak njerëz dhe mjete e ndetë të disponueshme po kryen kontrole teknologjike. Evitimi i përgjimeve të paligjshme është një përparësi për qeverinë re, jo vetëm për të garantuar konfidencialitetin e brendshëm, por edhe për të respektuar detyrimet mbi sekretet vënë nga marrëdhëniet